E ke akuzu Ganin se po viktimizosh me historin personale. A nuk po e bën të njëjtën duke treguar historin tënde pas 90 ditësh, fikst kur je në nominimin më të fortë deri tash. Cilin histori? Garantosh fjala për historin me Edonën edhe me Shqipën. Qysh ke, e ke shka Ganin? E ke akuzu Ganin për që je viktimizu me historin personale që ka pas. E edhe po të ke të bën njëjtën pas 90 ditësh, është po bëhet fjalë për historinë për rastin. Po, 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 okay. Atë Harun, historinë këtu nuk ja kam përmend kërkuj, as nuk e kam akuzu kërkon për historinë e vet, sepse një ç'është zu unë nuk ja voj dikujt tjetër. Nëse është fjala për prom që kum tregu ato, kum tregu edhe në histori. Ajo pjesë është tregu edhe në histori, veç e u kon pak më ashtjellune për shkak se u çel tema me Donës, edhe Dona ka pas, domethënë ka përjetuar të njëjtën san si korona, dhe me Shqipën edhe me Edonën u qela ajo, nuk e kumbo për diçka se ajo histori e smundjes që e kum pas është tregu edhe në rëfem. Nuk është, nuk ka qenë hera parë që e kum tregu prom. Kështu që nuk është, nuk e kum përmend asë edhe një herë, asë edhe një sant historisë teme për me najtë këtu në loj. Bile, bile, jo me vetë mja nështë që nuk e ka përmend absolut heq historin e jetës përveç kur ka dalë të video që e kum që jam rrëfy. Asa të njëherë nuk e di, jam kini një njëherë të përmen, jam rritë kështo, jam rritë ashtu, ose kum pas këto, kum pas ato. Tema është shilë prom me Donën, tema është shilë prom me Donën, se ka pas njëjtë insan, që lojë edhe Shqipja aty edhe mboni pytje edhe i ktheva përgjigje. Kaqë.